Fillojmë sot historinë e artit, pra kapitullin që fletë për historinë e artit botëror, dhe e fillojmë me pyetjen e thjeshtë, që është arti? Për kujtesë, mësimin e gjeni në faqen 57 të librit. Arti në të vërtetë nuk është diçka konkrete, por është një krijimtari, është një marrëdhënie komunikimi e artistit me shoqërinë njerëzore, me shoqërinë. Është një mënyrë për të shprehur qëndrimin, emocionet dhe imagjinatën e artistëve ndaj kohës ku ato jetojnë. Arti është shumë i hershëm, ka lindur që me shoqërinë njerëzore, kemi thënë që në parahistori dhe deri në ditët e sotme vazhdon normal me korrentet dhe me mënyrat e tij të zhvillimit. Autori i parë që do të ilustroj këtë temë si hyrje në historinë e artit është pikërisht Michelangelo Buonarroti, një përfaqësues i rilindjes italiane, dhe skulptura që ne po shohim quhet Mëshira. Kjo është Maria dhe Krishti i vdekur në Jezusi i vdekur në prehrin e saj. Vepër e cila dëshmon mjeshtrinë e madhe të modelimit të këtij artisti të jashtëzakonshëm e gjigant, i cili njihet njëkohësisht dhe autor i Kapela Sixtines, një ansambël i jashtëzakonshëm i cili luhurohet në Itali. Autori tjetër është Leonardo da Vinci, bashkohës me Michelangelo, përfaqësues edhe ky i rilindjes italiane, një italian, po ashtu edhe ky, por ky është njëri i jashtëzakonshëm sa i takon zhvillimeve dhe veprimtarisë së tij. Ai ishte një gjeni i cili u mor edhe me shkencë, u mor edhe me studime inxhinierike. Mund të themi që kemi skicat e para të mjeteve fluturuese pikërisht nga Leonardo da Vinci. Këtu portreti që po shohim është pikërisht Mona Lisa ose Gioconda, një vepër e cila ruhet në Muzeun e Luvrit në Francë dhe është dëshmi e qartë dhe e gjallë e mjeshtrisë së madhe të këtij artisti. Fatkeqësisht ky nuk ka lënë shumë vepra arti në pikturë, pasi u mor edhe me shkencat të tjera, por këto vepra që ne i shohim, siç është dhe Gioconda, flasin për mjeshtrinë e madhe të tij, për elegancë, për njohjen e ngjyrës dhe gjithë parametrave pikërisht artistik të artit. Ky që sa po shohim e quhet Rembrandt van Rijn dhe është një piktor i shekullit të 17. I takon epokës baroke. Ai ishte një mjeshtër i madh i portretit dhe pikërisht ky portret është vetë portret, ka bërë veten e tij, pra është një portret i cili flet për madhështinë e tij si një artist gjigant i jashtëzakonshëm, naç i ndërtuar nga ana koloristike, vëllimore apo dhe psikologjike i portretit, mënyra e realizimit i cili mbahet si një mjeshtër i madh për teknikën e tij të lartë të pikturimit. Por njëkohësisht ne duhet të themi që edhe në Shqipëri që nga lashësia kemi gjurmë dhe zhvillime të artit, sigurisht jo si në rafshin evropian dhe më gjërë, por dhe Shqipëria, megjithëse një vend i vogël dhe i kërcënuar vazhdimisht nga lufta të ndryshme, ka dëshmi historike të qarta. Kjo që shohim përpara është Bukuroshja e Durrësit, një mozaik i realizuar me gurë natyral, një mozaik vërtet shumë i bukur. Po ashtu në periudhën e mesjetës kemi emra të tillë të mëdhenj si Nikol, si Onufri, që sa po shohim një ikon, i cili ishte një artist shumë i dëgjuar, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në zonat përreth në Greqi apo Maqedoninë e Veriut sot. Një piktor i cili punoi në shumë kisha në Shqipëri, në Berat, në Korçë, në Elbasan e tjerë. Ky portret që shohim quhet portreti i motrës tone. Tonja ishte motra e piktorit të madh Shkodran Koli Dromeno, i cili është përfaqësuesi kryesor i rilindjes shqiptare.
Portreti është dëshmi e aftësisë së lartë dhe mjeshtrisë së Koli Dromenos. Dhe ky portret me të drejtë konsiderohet si Gjokonda shqiptare. Nuk dua të lë pa përmendur detyrën që keni për herën që vjen. Detyra është në faqen 59. Dhe është kjo. Duhet të gjeni në internet një tablo nga autorët mundësish që keni në libër. Dhe duhet t'ju përgjigjeni këtyre pyetjeve. Një, si titullohet vepra që zgjodhët, cili është autori i saj, kur është krijuar. 2, çfarë traditë kulturore shpreh kjo vepër arti? 3, cili është mesazhi që përcjell kjo vepër arti? 4, çfarë mësoni ju prej kësaj vepre arti? Pasi i keni shkruar gjitha këto përgjigje, i fotografoni dhe mi dërgoni sot një javë. Deri atëherë, miru pafshim.